Transformimi i piramides nga një struktur në ndërë të diktatorit komuniste e Hoxha në një qëndër për trajnimin elektronik të të rinjëve ka tërhequr requr vëmëndin e agjensis presigjose të lajmeve Reuters, e cila në edicionin e saj online shkruan se në këtë mënyr vëndi për shduk gjurëmët e fundit të skalurës represive. Si pas agjensis, ndryshimi si pas projektit të arkitektit holandes Vini Mas, është një tregua si faktit se Shqipria po shikon drejtësa ardhmes dhe përforcimit të lidhjeve me bashkimin europian. Reuters kujton se si arkitektet original, mes të cilve ishte dhe vajza diktatorit Hoxha, pranvera e projektuan godinën në formën e një piramide, për ta glorifikuar liderin si një faraon e Muzeu përfundoj në vidin 1988, tre vjetë pas vdekes Hoxhës, dhe dy vjet për para rënjës së pakthyshme të regjimit komunist që i hapi rrugën demokracisë. Pas periudus anarkike që pasoj rënjën e komunizmit në vendin Balkanas, godina e stilit piramidal përdore nga fëmijet për argëtim, shkruan Reuters. Ndërsa tani, e rinovuar, ajo është e pajisur me shkallë të cilat vizitorët vendas se të huaj i përdorin për të njitur në maj dhe për të parë një pamje panoramike të tiranës, që ndër vite është këthyrë në një qytet modern. Hapsira brëndshme kubike përmban atë që duket si një grup kontenjerësh që do të shërbejnë si klasa mësimore që ngrien deri në kupolën prej Qelçi, shkruan Reuters. Agjencia kujton se si për vite me radhë, shqiptarët ishin të ndarë sa e takon mënyrës së përshtatjes së piramidës, me disa që kërkonin shëmbjen e saj dhe të tjerë që donin të arruanin cikon arkitekturore. Ndër vite, për para se ti nënështroj transformimit, struktura strahon të një klub, një kanal televiziv dhe madje edhe zyrtarët e Natos në gjatë dërhyrje së Aleancës për të ndaluar luftën e viteve 98-99 në Kosovë më fshinje.